namazi i natës o vëllezër, ky sunet madhështor që Allahu është vepra më e dashur pas farzit të Allahu azza wa jall. E ka thujt nderi i besimtarit. Nderi i besimtarit. Mos e lën natën me 2 recat shkurtra. Jo si sahabët këtë Kur'anin përmendsh, hatme. Jo. Me kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq ose inna a'tainaka al-kauthar, mos e lën pa i bë 2 recat namaz natë. Sidomos kur je i ri, tash. Se Allahu azza wa jall ka më ta forcu trupin kur ti je plak. Kur mos kesh mundsi, Allahu azza wa jall me namazin e natës ka me ta forcu trupin. E sa mjekimi mirë është ky kur në errësirën e natës ti dhe Zoti jot me i thon alhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimi të takon ty o Allah. O Zot, shëro ma shpirtin. O Zot, largomi brengat. O Zot, largomi mërzit. O Zot, shëromi prindtë e mi. O Zot, shëro mua, shëroj smurët e muslimanëve. Ndihmoj muslim. Normal se shpirti shërohet edhe zbutet zemra. Edhe nuk ka mundsi pastaj një i ri me mendu me shku me bot vetvrasje se e kalon e dashura e tij. Kur ky e ka lidhjen fort me të dashurin e tij, me Allahun xhalla wala. Nuk ka mundsi pastaj me shku me bë akte dhe gjeste që nuk i takojnë një besimtarit mirë që ka lidhje me Zotin e tij. Prandaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aleikum bi qiyamil layl, përmbajuni namazit të natës, pse se kjo ishte metoda e njerëzve të mirë para jush, rruga atyre ishte. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se kjo ju afron te Allahu dhe u largon nga gjunahet. Kush fal namaz natës s'mundet me bë gjunahet ditën. Me qëllim, bëhet fjalë. S'mundet me bë me qëllim. Se normal këtë jemi gabimtar, gabojmë, ama me qëllim. Me ditë se është haram me pa në TikTok gratë huja dhe me hi, ai që fal namaz natës s'mundet se pastaj s'un fale namaz natë. S'mundet me fal namaz natë ai që bën gjunahet ditën. Pastaj thot, wa takfirun lis-sayyi'at, dhe i falen gjunahet dhe gabimet. Wa matradatun lid-da'i min al-jism, dhe kjo shumë e rëndësishme. Vëllezër thot ja largon smundjet nga trupi. Të gjitha smundjet namazi natës i largon nga trupi. Prandaj tregohet për Abu Ishaq as-Sabi'i, një prej dietarëve ndoj hadithit, ky falte namaz natë me 1000 ajete. Edhe kur erdh moshën e shtyre diku 100 vjet, s'mundesh të më vetë me shku, me marr abdes për namaz natë, u deshte 2 vet me e çu. Po unë që thash se trupin e forcon namazi natës. E kur e çojshin për me fal namaz natë, u duheshte 2 veta. Sa e merrte tekbirin fillestar, o ju dhe Allahu Akbar, edhe s'kishte nevojë më kërkush me vaj. Allahu ja mundsonte me qëndru vetë, ja forconte trupin, se ky i kish lodh komët kur ishte i ri. Prandaj lodhi komët kur je i ri, tash për Allahu, kur të bëhesh plak, ti jep forcë. Nëse tash i ri ti tregohesh i dopt, kur do plakësh, edhe më i dopt do tregohesh. Edhe Allahu nuk jep forcë.